Për t'i dhënë hapësirë, qytetarëve të festojnë, të shëtisin dhe të shijojnë zbukurimin e qytetit për festat. Bashkia e Elbasanit u ka rezervuar të gjithë sheshin Gensher kalimtarëve duke bllokuar qarkullimin e mjeteve gjatë muajit dhjetor. Vendosja e parku të lojrave në shesh dhe një frekuentim jashtëzakonshëm i tij nga fëmijët e ri në këtë muaj festiv, gjithashtu e ka bërë të domosdoshëm bllokimin e qarkullimit për sigurinë e fëmijëve. Asnjëherë më parë Elbasani nuk është dukur më i bukur, kur zbukurimi të festave ushtohet edhe gëzimi i fëmijëve, por edhe i të rriturve, që shijojnë ditët e tyre të pushimit në këtë atmosferë fantastike. Bllokimi i qarkullimit ka gjetur mirë kuptimin e drejtuesve të mjeteve që e kanë mirëpritur një vendim të tillë që në një muaj sheshi të jetë të rësisht i qytetarëve.